adolescenza. Ajo që farë mësova prej adolescencës ish, se ne ikim pa dhëmbje për atë që lëm pas. E harrojmë, a na bëjnë të harrojmë, se çdo gjë që kemi sot bëhet e dieshme. Për të kthyer në nostalgjinë e moskthimit, për mirë, për keq, apo për dreq, dhe shteti e tinte. Nostalgjinë për kohën kur kisha një shtëpi me dy porta, një pemë me emrin Fik, sa fruta dhe sa kalimdar, një qellnaj me emrin Pullumba, një njeri me emrin Baba, që vështirisht të gjenjë një tjetër, një grua me emrin Nën, një fëmijë me emrin Tim, që prej me je iknin drejt një vetmije që quhet Harim, si kur t'ishim pjell e hiq kur mos kthimit. Tani, gjithë shka që kërkoj në kujtes, më ka humbur. Kam vetëveç një cungë pa u bërë, me emrin Vetvetja.